Si po funksionon LSI-a? Ka 3 vjet në opozit. Shumë figura ty, po thuaj se janë zhdukur fare. Ku janë ata që, jo thjesht fandërsat e LSI-s, po që jepnin një emër më të fortë, më të fuqishme asaj, ku është Nasip Naçet, Munda Gjinaset, Mund Panariti, etjere, etjere. Keni shumë të rinja ty, dakord, po old, but gold është ajo shpreha. Ju e jeni bërë kështu si U21. Të gjithë emrat që jo, emrat që tha aty që kanë qenë edhe autoritete përfaqësuese të LSI-s në qeverisje, janë aktiv në strukturat e partisë, ata janë anëtar të kryesisë, janë të angazhuar në veprimet riorganizuese. Ku i kemo se ne si ristrukturuese që ne po bëjmë në gjithë territorin e vendit. Ku i kemo se as në media, as në protest nuk i shikojmë as. Jo, jo, jo. Ku? Si jo, jo. Mirë, pse si shikoni ju, kjo nuk është arsye për të thënë që ata nuk janë. Ata ishin të dukshëm në LSI tani, mos bëjmë tani sigurisht. Po natyrisht, një njeri. Mund ta gjinas to është në vinë e parë të protestës tani. Është mo, është edhe dje ishte aty në protestë edhe, edhe pra. Mos ishte në protestë, jo, jo, një minutë. I bëj paska ikën në LSI. Ju mos prisni që një njeri të ketë të njëjtën hapësirë mediatike kur është ministër me periudhën kur nuk është.